Po kthehemi prapë në studio shikues të nderuar, jemi mbledh këtu të gjithë na, pra unë edhe mysafiri jon për sot, i cili do të na tregojnë për luftën, se çka ka ndodhur gjatë luftës dhe peripecitë të tyre. Pra me ne sot është ushtria shlimtare e Kosovës, apo më mirë me thonë brigada 137, apo më konkretisht me thonë zoti komandant, apo më mirë me thonë zoti apo ma mirë me thonë zoti Amush Haradinaj, apo veçkurt Ambo. Atëherë, zoti Haradinaj, na tregoni se një ngjarjet luftës, çka ka ndodhë? Po, faktikisht ish ko lufte, ish vranë qështu qështu ashtë, edhe atë shkuj maknina, edhe ish ko lufte, ish vranë edhe fuqona i ditë më ngjash. Edhe tash kur feni një gjo shumë të madhe dhe fëm vjen një gjo drejtën virë veshë. Edhe me tonë drejtëm goditi fakështu. Edhe masa ne fonisna unë e fodal, ku isha në pozicion edhe në ato venet ku isha, edhe fonisna unë e me dal me qyshka. Kur fodal që i maçanena, vash ku është venet këtu, ku është kjo lugina këtu, kur fesho që fula i drygjit. I shkon ka knon shumë. Edhe i shkon fundoket ka fën vënd të qka ku është. Vash që kjo është ku është thera. A vëdim, edhe tash, unë është ka me vo kur e fash që prej nati, që do isha me kohë, ma ishë ko luft edhe t'janë gjitha fule, skraft t'janë gjitha me krye, ja he ka krejt, ja se ka tova. Kur u ktheva në këtë pozicionin, ma knina, do tëtë, kur u ktheva ma konkretisht, kështu, ku jam, kjo fjesa mrafa, do tëtë veqë kisha kalu këtë fulen që e kisha këtu, kur fisha do i riqa. Ku? Që fikresh ku është veni këtu, adhe muni me këqyre dhe ma tefer, që tu si, që tu ju në kond të pozicionum i riqat, shumë, vash që tu që, ku shiet kjo thera do të atë ku është, këtu kanë qenë do vira ty në fo me kalimin e kohës që në mlu, edhe tash i fash i riqat edhe fo jam gjesu në ty kohë, i kisha do vume që ka i kisha marë në Shqipni, që kam në vëqen, edhe i mora i riqat edhe një ka një kafin zajsh edhe fe jafshtisha vumet në aty në gojë. Bam i felqeqa, ata kërsheshin fart, ka qenë një armë shumë e mirë strategjike luftës. Kur felqeshin i rigja, fërfasa saj, do të atë krejt pozicionin, muni me fa që shodjek frejtyne, shef që kur felqet këni i rigj, shka këtoj këni uragan, që shme thonë thjesht, shef që krejt ato therat u shvendashin, nësa dhe freja saj dite, kanë vetë edhe therat kështu. Ashtë pikrish me i rigja, kjo ka vetë. Mune shmi fa therat edhe me ingjizu me jaf mirë. Po, kur shka ndodhe fashtaj, kur u fizocionova unë e knina, kur e mora mas i e kryta unë atë akcion, në fakt, po fizocionova ma knina, edhe ish ludina ku më përshtat ke mu, për mu fizocionua dhe për me qenë ma fërvall, i qysh me thonë me armikin, edhe ma nina kur fësho kish fa shumë pula, zahar ishin konë klëqar, nuk për di qka ish konë funa, edhe fëshkoj, po vendosja drejt tyne, e mora hafat, ka dalat, muni me arnë me qyrë. Pa, këni pas rovat dishka këtu? Rovat kanë qenë rovat që na kanë shervy, nështë edhe për kryin e taretit, anë e shenë tjetër, rovat për edhe ka qenë në fozicjani i yne për në na shervy më mvrojt. Ka fasë e rovat, kanë metë edhe disa shreja, që që është aty, është edhe një ma foshtë, e lama tje, ka qenë shumë e fërstashme, fikrish ku është veni atje. Ku konkretisht, a mu nëshme nga kalzuve shpet, pa këtu ngajtë se s'ke minuta, a mu ma tjefe? Munën me këqyrë dhe me vefru venin, ku kena qenë. A duhet me ngajtë që shtu, a duhet kështu në zhëkë? Ma shkuti, muni me shku edhe në ma fëzicion, ma të lirë, kështu edhe me livrit, një farfonë, vësi unë jë mësu. Edhe muni me ashtë qështu, kur kam qenë do të atë këtu. Ule fa kry që munet me drogë në shka. Kur kam qenë këtu, i mura fullat freja tjeshit. Edhe i fruna fikrishtu. Edhe këtu mas një qka vona, unë i qa katova krejt i vyta dhe fedhej që gjarë. Ja ku janë shajat fikrish gjarë. Tu ku ka si më konë shajat për ljopë nëjësan? Po, ka fas edhe vogla një kosisht. Shef që ka qenë edhe periuda ime ma fërfara kur i kom rrujt ljopë. Shida mas kur unë e me dauti një afshtishim dzikrin e qësh me thonë, dzikër vale vishtikulare, gurin zete e tjera tjerë, ka qenë shumë interesante me një fjallë. E temi kështu. Nal. Që në falë. Ti e kam kalëzën për pulla, për lova, për kësi, unë thashën luft, që ka ka ndodhë? Me armikun, që shkini luftu me armikun? Qëre gazetari ndërum, tash mas luft e kret kishin fada që kanë luftu. E unë e kish fara që kisha famyt fula, kisha valujt me i riqa, kisha lyp me lodhë. Gjë kërval vishtikular.